pozo de Crăciun. Po shfrytëzoj këtë komunikim publik për të njoftuar në kohë, jo për alarm, por gjithsesi për të patur më shumë vëmendje, duke filluar nga sot, pas mesditës, edhe përgjatë gjithë javës deri në fund të javës, në pjesën kryesisht veri perëndimore të vendit, rreth Shkodrës, por dhe duke u prapur pastaj në pjesën tjetër të vendit, do të kemi rritje të intensitetit të rreshjeve, do të kemi rreshje me intensitet mesatar, po diku edhe të lartë. Siç e imagjinoni arsyeja sepse bëj këtë komunikim publik, siç është bërë tani zakon, është që të shmangim emergjenca që në këtë rast mund të jenë lokale. Lajmi i mirë është që jemi në një stin që nuk favorizon përmbytjet. Dhe nga ana tjetër, një lajm tjetër i mirë është mirë menaxhimi i kaskadës, kështu që nuk do të ketë në asnjë moment nevojë për shkarkime. Siç e dini, situata rëndohet vetëm kur kemi rreshje me intensitet të lartë edhe kur jemi detyruar edhe të bëjmë shkarkimet kontroluara në të gjithë kaskadën e Drinit, Fjerzë, Koman dhe Vau i Dejës. Në këtë rast shkarkimet do të jenë zero në të gjithë territorin, pra vetëm intensiteti i përqendruar në kohë i rreshjeve në lokalitetet në pjesën veri perëndimore të vendit mund të shkaktoj fryrje të përenjve dhe ndonjë situatë që mund të bëhet shkak për mbytje lokale. Shpresojmë që kjo do të parandalohet, por gjithsesi nuk është vetëm shpresa, duhet të jetë mobilizim i të gjithë bashkive në radhë të parë, por para bashkive dhe kryepleqtë e fshatrave, banorët, komuniteti, të shmangin lëvizjet në rrugë të kërcënohen nga prenjtë dhe naturisht të sinjalizojnë në kohë nëse ka një rëshkitje apo një situatë për cilën duhet ndryrja e strukturave të gjithë sistemit të emergjencave. Nuk është një situatë e cila mund ta sjell, si më thënë, nevojën për ndryrje deri në strukturat e larta, qendrore, menaxhohet lokalisht, por e kemi për zakon, e kemi për rutinë, edhe është një zgjedhje e mirë që të lajmërojmë në kohë, në mënyrë që të marrim masa dhe të shmangim plotësisht dëmtimet, jo në njerëz, por edhe në dëme materiale. Faleminderit. Faleminderit.